Ministri i Jashtëm i Serbisë Ivica Dačić ka përsëritur sërish se Serbia nuk do ta njohë Kosovën. Në një intervistë për Unë Serbia, ai ka thënë se për të është e papranueshme njohja e Kosovës dhe antarësimi i saj në organizata ndërkombëtare. Dačić ka thënë gjithashtu se gjatë panelit në konferencën e Munihut ka përsëritur se Serbia dëshiron paqen, teksa ka shtuar se mund të zhvillohen diskutimet, por së pari duhet të formohet asociacioni. Së pari duhet të formohet asociacioni komunave serbe. Kjo është e padiskutueshme. E dyta dihet se ne nuk mund të pranojmë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Duke referuar OKB-s, pasi jo të gjithë organizatat janë të njëjta, ka thënë Dačić, i cili shtoi se Serbia do të jetë konstruktive në dialog.